رمضان قد أمل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أمل بالصيام وأطل مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد When I saw the bright light, I could feel it all around me. I could see all the trees bowing down to him, bowing down to Allah. That's right. This is a special night. Njëri u shtë në zëngë të vazhdushme me faktorin kohë. Thelbi i këti problemi është se ajo që ikën nga koha nuk thehet më, korën e korës. Nëse jeta vështrohet vetëm nga ky kënd, ajo do të kishte një shije të hidhur dhe vetëm të hidhur. Ekziston edhe ana e ëmbël e jetës. Allahu i madhruar nga mëshira e tij e pakufishme, i ka dhënë robit të vetë mundësinë e kompensimit të asaj që ka kaluar, qoftë madje edhe pjesërisht. Ajo mundësi është që vlera e Allahut u ka dhënë disa kohëve që ato të jenë më të vlefshme se kohët e rëndomta dhe veprat. Shpërblimi fituar prej tyre të jetë shumë më i madh se ajo që do të fitojë në kohë të rëndomta. Në këtë mënyrë i është dhënë mundësia njeriu që të arrijë atë që i ka kaluar, edhe pse jo në tërsi. Kohë me vlerë të veçantë dhe sezone fitim të jashtëzakonshëm, padyshim është muaji i bekuar i Ramazanit. Kjo është kohë e bekuar, panairi i hapur në të cilën ne do të kemi mundësinë të ekspozojmë atë që kemi, veprat, adhurimet, sinqeritetin, bamirësinë, solidaritetin, mbi të gjitha, durimin. Dhe derisa bëjmë këtë, jemi shumë të sigurt se të gjitha këto do t'ja shesim Allahut me çmim shumë të lartë se rëndom. Fitimi do të jetë aq i madh saqë secili do të mbetet i kënaqur. Allahumma innaka afuwwun. Ska dyshim se Allahu i madhruar i ka bo ndamjen e kohës në ditë dhe në netë, pastaj në javë e ka bo javën të përbame për 7 ditëve, po gjithashtu është edhe ndamja mujore e kohës, e cila si pas mënyrës islamit të logaritjes së kohës ndahet në 12 muaj, ku fillimi dhe përfundimi i se cilit prej atyre mujve varet prej pozitës së hanës, për këtë arsye edhe quhen muaj hanor apo quhet mënyra lunare e logaritjes së kohës. Është karakteristike dhe interesante se prej të gjithë atyre 12 muajve të cilët Allahu ka përshkruar në Kur'an se viti edhe koha është e përbërë prej 12 muajve, vetëm njërin prej tyre e ka emërtuar me emër, ai është muaji i Ramazanit. Muaji ka karakteristika të shumta që veçohet prej muajve të tjerë. Ndër tjera mund të veçojmë se në këtë muaj Allahu i madhruar ka zgjedhur që në të zbresim të gjitha libra që Allahu i ja ka dërguar njerëzimit vazhdimisht në për mes pejgamberve të tij dhe gjatër historisë njerëzimit. Për këtë është edhe një thënje Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ku na e përmend më detajisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se si të gjitha librat e të dërguarve më të mëhershëm, edhe të qofshin ato fletushka apo libra, kanë zbritur mua në këtë muaj. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë zbritur fletushkat e Ibrahimit alaihi salam në ditën e parë të Ramazanit. Tevrati në ditën e 6 të Ramazanit, Injili në ditën e 13 të Ramazanit, ka zbrit Zeburi në ditën e 18 të Ramazanit dhe ka zbrit Kurani në ditën e 24 të Ramazanit. Që jap të kuptoj se në këtë muaj Allahu azza wa jall vazhdimisht ka zbritur mëshirën e tij që njerëzit të udhëzohen dhe të drejtohen ka Allahu i madhruar. Prej karakteristikave të shumta që i ka ky muaj Ramazanit, e para prej tyre dhe shumë e rëndësishme është se ky muaj është muaj në të cilin Allahu i lartë madhruar filloi zbritjen e Kur'anit. Allahu në Kur'an në fisnik thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an", muaj Ramazanit është ai muaj në të cilin filloi të shpallet
filloj të zbres Kur'anit. Ngjarja më madhështore që historikisht e karakterizon Ramazanin, s'ka dyshim se është zbritja e Kur'anit. Edhe ashtu sigur se dihet se Kur'ani deri tek ne, deri tek njerëzit, ka ardhur nëpërmjet melekut Xhibril, engjëllit më të madh dhe më autoritativ, i cili ja ka pru ajetet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur me ajete, me versete, me citate kuranore deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në formë caktuar dhe të kufizuar, sipas rastit, sipas nevojës, sipas kohës, i ka pru disa qoftë disa citate apo një kaptin të tan, ashtu sikur se e ka caktuar ose e ka urdhëruar Allahu i madhruar. Normal ato kanë zbrit në disa raste si përgjigje për pyetjet apo dilemat e ndryshme me cilat balafaqoheshin njerëzit e asaj kohe, ose kanë zbritur si zgjidhje për problemet me cilat janë balafaqur në atë kohë, ose ka pas mundësi edhe të zbresin ajete edhe pa ndonjë shkas të caktuar konkret. Në përgjithësi mund të themi se shkaku kryesor i zbritjes së Kur'anit dhe ardhjes së tij nga Allahu i madhruar, padyshim se është udhëzimi dhe përudhja e njerëzve në rrugën e drejtë. Domethënë ç'ky është shkaku kryesor. Sipas komentatorëve të Kur'anit, thuhet se zbritja e Kur'anit komplet është zbatuar prej Lauhul Mahfudhit deri në qiellin e kësaj bote për një herë në muajin e Ramazanit, e pastaj në prej qiellit të kësaj bote në tokë që i ka zbrit Muhammedit alayhi salatu wasalam, është bën në formë graduale në një periudhë prej afro 23 vjetëve, ku fillimi i shpalljes së Kur'anit ka qenë në muajin e Ramazanit, respektivisht në natën e Kadrit. Kur'ani nuk është një nismë e re, as nuk është një porosi e re njerëzimit, por është vazhdimsi e porosive të mëhershme. Andaj sigurisht e përmend Allahu në Kur'an se Muhammedi alayhi salam nuk është një nismëtar i kësaj feje, por është ai që e ka përfunduar këtë fe. Edhe e ka përfunduar këtë mision, andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është ai që ka ta vazhdoi misionin e Ibrahimit, Musaut, Isaut alaihi salam, edhe në fund ai ka ardhur me ato porosi që Allahu ka dashur që këto të jenë të përjetshme deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të gjitha këto kuptime madhështore të udhëtimit të njerëzimit gjatë historisë janë manifestuar në këtë muaj madhështor. Andaj ne si besimtar, si musliman, nuk e ndim vetëm të vetmuar në këtë muaj se vetëm ne agjerojmë, por e ndim vetëm se ne jemi vazhdimsi e një karavani të gjatë të njerëzimit që ka filluar prej Ademit alajhissalam, Cënkajis, pasaj Nuhu alajhissalam, e të gjithë pejgamberët më radh. Në ajetin e parë të surës Ibrahim, Allahu i madhreshëm thot: Kitabun enzelnahu ilejke li tukhrijan nase min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Çon përkthim kuptimi i tij do të ishte: një libër ta kemi zbritur ty që ti me lejen e Zotit tan ti nxjerrësh njerëzit nga errësirat në dritë, në rrugën e Allahut të gjithmadhërisht, i cili është edhe i plotfuqishëm, edhe është meritor për qenë i lavdruar. Pra, ky ajet na e përshkruan shkakun kryesor madhor për zbritjen e Kur'anit, që është që njerëzit të dalin prej errësirave të ignorancës e të jetojnë edhe ta përjetojnë dritën e udhëzimit në rrugën e Allahut të madhruar. Në shumë vende në Kur'an, në shumë ajete, Kur'ani përshkruhet si libër. Edhe ai në vërtetë është libër, përderisa është i shkruar në koleksionin i cili quhet Mushaf, edhe përderisa lexohet nëpërmjet shkronjave të ndryshme. Mirë po, Kur'ani nuk ka zbrit i ktill, Kur'ani nuk ka zbrit i shkruar. Ajetet kur i kanë ardhur edhe kur i kanë zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë forma gojore. Ai i kanë dëgjuar prej Xhibrilit, edhe ai pastaj i ka mbajt mend edhe u a ka recitu, u a ka reproduku shokëve të vet, cilët pastaj në format ndryshme, kush ka ditë shkrim lexim i ka marrë dhe i ka shkru, kush nuk ka ditë shkrim lexim është mundu ti mbaj mend, edhe shumë prej tyre kanë arritë se ti mbaj mend në këtë formë duke i ndigjuar prej Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ose prej tjerëve goj mas goje. Megjithatë, me kalimin e kohës shkrim leximi është përhapur, është po dukuri shumë e përhapur, edhe Kurani është shkruar në koleksione, mas pari në koleksion unikat në kohën e Abubekrit, pastaj në 7 koleksione në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhuma, e pastaj ka filluar reproduktimi dhe shumëzimi i tij në libra në formën e shkruar. Mirë, po në vërtet Kurani është shumë më shumë se libër. Ai është një udhëzim i cili në mënyrë shumë të mrekullueshme ka ngërthyer në vete aspekte të ndryshme të komunikimit me njeriu. Allahu nëpërmjet ajeteve të Kur'anit komunikon me njeriu në një mënyrë shumë interesante, e cila ndron kohë pas kohë, respektivisht ndron derisa i lexojmë disa ajete, ndoshta të të njëjtës kaptin, hasim se aty kemi lajme dhe informata për popujt e kaluam, para lajmërimin për të ardhmen, si gjithashtu njëkohësisht përmban edhe urdhëresa dhe ndalesa të cilat njeriu duhet i përmbahet në mënyrë që
vërtet udhëzimi i tij të jetë i plot. Nëse njeriu i përmbahet Kur'anit, s'ka dyshim se jeta e tij do të ketë kuptim, edhe ai do të arrijë që atë për çka është i krijuar dhe atë për çka ekziston në këtë botë vërtet të arrijë ta jetojë. Ka mundsi dikush të thotë pse ka zbritur edhe Kur'ani pasi që kanë qenë edhe librat e tjerë të zbritur? A s'ka mjaftu librat e tjerë për njerëzimin, po ka pasur të zbritur Kur'ani? Themi se nëse e njohim natyrshmërinë e librave të tjerë, atë do ta njohim edhe domosdoshmërinë e zbritjes së Kur'anit. Librat e tjerë kanë zbrit nga Allahu i Madhëruar, nuk dyshojmë në këtë. Ne besojmë në Tevratin, ne besojmë në Injil, ne besojmë në Zeburin, besojmë në fletushkat e Davudit alayhissalam, besojmë në fletushkat e Ibrahimit alayhissalam. Mirë, po natyrshmëria e librave të mëshëm ka kanë qenë të kufizuara brenda kohës edhe brenda vendit. Që do të thotë, po që se kemi dalë të një vend tjetër, atëre mësimet e këti libër që ka zbit për një vend nuk kanë qenë valide për vendin tjetër. Nga se karakteristikat e vendin tjetër, sfida që janë balohë që vendin tjetër, nuk ka dhënë përgjigje libër që ka zbit për vendin e caktuar. Andaj, posa është përhap njerëzimi, posa Allahu ka dërgu pejgamber në një vend tjetër, atëra ti pejgamberi së bashku me shpallin ja ka dhënë edhe mësime që është dashur ajti kumtoj edhe ti transmetoj tek popullit që ka zbit. Kurani dallon nga tjerët në dy aspekte. Aspekti i parë, librat e para, edhe pse kanë qenë të kufizuara në kohë dhe në vend, ato e kanë pasur një çështje tjetër, një mangësi tjetër, e që ka qenë se nuk kanë qenë të garantuara se nuk do të ndryshohen. Andaj Allahu e ka zbrit, mirë për nëse njeriu i prirë nga epshi i tij, i prirë nga shejtani i tij, i ndërronë me dorën e tij që ta ndron në një citat, në një nën të librit të Allahut, atëherë Allahu nuk e ka marrë përsipër se të ta ruan librat e mëhershëm. Andaj edhe kanë ndodhë ndryshimet e tila, kanë ndodhë ndryshimet në Tevrat, kanë ndodhë ndryshimet në Injil, bele kopje të shumëta të Injilit që ende nuk dije se cila është aja që e ka pas Isa hu a.s. e kështë mëra. Për kundër Kur'anit, i cili Allahu ka garantuar vetë në mbrana këti libri, sa e detaruar. Êshtë interesante se këtë ajet s'ka sukaran men asë një popër të mëhershëm që ta fut në librin e ti, s'pako që të figuran një si tilë, s'ka pas me zi që ta fut një ajet e tilë, se Allahu ka merujt. Asë një libër nuk e ka këtë garancë. Kënë nuk ka rasisht. Njerës kanë ndryshumë këtë libër shumë, njerës kanë fund të libër shumë, mirë po që, Allahu ka darë që mos ju bje aty ndërmen që ta futin këtë ajet, mrena libër aty që Allahu ka garantu se do të arrunë këtë libër. Kjo është ursi e Allahu Gjellë Gjellalu, se i vetëmi libër që ajet ka garantu se do të arrunë është Korani, ku Allahu Gjellë Gjellalu thot, inna nahnu nazzalna dhikra, wa inna lahu lahafidhun. Ne e kemi zbrit për kujtusin, ne e kemi zbrit Koranin, edhe ne do ta ruajmë atë. Prandaj, nga metodat e rrugës së Kur'anit sot, nuk është vetëm shkrimi, sikurse mbështet në të gjitha fetë të tjera. Tek muslimanët ekziston edhe një element tjetër që ndikon në ruajtjen e Kur'anit e që asnjë popull nuk e ka, ajo është mësimi përmes të Kur'anit. Nuk gjen hafëza të Tevratit, as hafëza të Injilit, sikurse gjen ti hafëzllar, po njerëz që dinë përmes Kur'anit, nga sa Allahu ka garantuar se do ta ruan në gjoksat e atyre që u ka dhënë detyrim. Në kjo është nga metoda që Allahu e ka përdojt për mërujt libën e ti. E dyta e ka bë libër të fundit, që e me kuptu se nuk ka nevoj më për ullzime, nuk ka nevoj më për intervenime hynore nga anë e Allahu të azogjel për drejtimin e ullzimin në njerëzve, nga se e tëra që ka atyre u nevojitet për të gjitha kohrat, për të gjitha vendet, në gjithë në Kur'an e mëdërshmë. Kur'an e sfidon njerëzimin me shejku të tërë, edhe ende nuk ka pas mundësi që njerëzimi të del në një situatë të caktuar ose të ballafaqohet me një sfidë të caktuar e që shërimi ose përgjigjja kësaj sfide ose e këtij ndryshimi nuk ka qenë në librin e Allahut të madhruar. Në esencë, shkenca ekziston për botën materiale, por ekziston edhe një shkencë për botën shpirtërore. Në një vetëm vend ku këto dy shkenca janë të shkrira njëra në tjetër është Kurani famlar. Prandaj diçka që vjen prej Zotit madhreshëm për njeriu duhet më shërby si dritë, si uzem, duhet më pranuar me kënaqësi më të madhe, me besimin më të madh. Ky Kur'an do të thotë i sfidon njerëzimin në dy aspekte. I sfidon ata në kohën dhe në vendin e tyre, edhe i sfidon ata në ruajtjen e tij, ngasë nuk ka mundësi asnjë dorta ta ndryshon përkundër tendencave të shumta që kanë ndodhur të zyrisë ta ndryshojnë këtë Kur'an. Megjithatë, ndoshta kanë tentuar të ndryshojnë Kur'anin, mirë po s'ka pas nevojë që del në një komision i madh dietare që ta mbron apo që del në një shtet ta mbron, mirë po ka dhënë një fëmijë i vogël, një hafiz 6 vjeçar, 10 vjeçar, edhe ka thënë se kjo gabim nga sa ato që kam gjoksën nuk është ashtu.
E kjo është argument se Allahu Gjellëshanu dhe nga njere e runë këtë kuran me fëmi të vegjel, që mësoni për gjamia, ose që mësoni për rëndë të caktuara, heq pa pasën dhe nekë që të interenën shteti, ose të interenën komision të mëdhatë të djetore, edhe pse edhe këta interenën, mirë po, dhe në Allahu për me të regu se këtë kuran e mbron me të gjitha shtresit e shoqërisë. Andaj tento me ndryshu Fatihën për shembull, tento me ndryshu Elhamdullahi Rabbil Alamin, ato që e këndojmë në Kur'an, ose tento me ndryshu Kul Huwallahu Ahad, s'ki mundësi, nga se vetë fëmija ytë që ka mësu të kogja, ose fëmija i kërqisë, të të gabim e kise, nuk është të kjo sura. Andaj kjo është, pa dyshim, një ndjenë mburje që duhet të ndinë gjdo besimtar, gjdo musliman, gjdo pasus i Kur'anit, gjdo A gjërus në këtë muaj, se në këtë muaj ka zbrit kë Kurani cili i ka sfidu të gjithë. A gjërimi është urdhëruar si një formë adhurimit dhe mirësis, në përmes të cilit mund të arrijet dhe mësohet frika ndaj Allahut, duke falendruar atë për dhuntit, mëshirën dhe të mirët e ti. Historikisht, a gjërimi është obliguar në vitin e dytë të Hijrëtit, ka pasur më herët forma të ndryshme, mirë po në formën e tij përfundimtare që të bëhet obligim që të agjërohet një muaj komplet, që është muaji i Ramazanit, do të thotë këtë formë juridike e ka marrë përfundimisht në vitin e dytë të Hijrëtit. Allahu dhul Jalal po thotë ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, kutiba aleikumus siyamu, ju është bërë obligim juve agjërimi, kema kutiba aleladhina min qablikum, ashtu si është bërë obligim të gjithë atyre që kanë qenë para jush. Ku është sekreti dhe çfarë ka nevojë Allahu dhul Jalal, a ka nevojë dhe cila është ajo nevojë për agjërimin tonë? Meqë na ka kriju me ngran dhe me pi, na ka kriju me adhuru Allahu dhul Jalal dhe gjitha këto të mira të kësaj bote i ka krijuar për njeriu. Atëherë si Allahu dhul Jalal neve në një aspekt disa mendojnë se Allahu dhul Gjelal po na dënon me këtë muaj të agjerimit për arsye se po na ndërprejn të mirat e Allahu dhul Gjelal. Po jo, Allahu dhul Gjelal po e tregon edhe sekretin në këtë moment dhe po dhe leallekum të tekun, ndoshta që të jeni ma të devatëshu. Agjerimi njeriu në bjen në një gjendje më stabil, i zbutët zemra, lirohet nga kërkesat e egos, nga krenaria, e të prume, nga përqëtrimi dhe mendis vetëm në vehte, në një moment fillon që të interesohet për të tjerë, posa që në shpëtën të interesohet për ata që s'kan, vinë në shprejhen djenjat pozitive, njërzore. Një njëri për të pasur obligim agjerimin, duhet t'i plotësojt disa kushte. Ato kushte janë, të jetë musliman, për arsye se ai që nuk është musliman nuk e ka obligim, ai që nuk është musliman i ka disa obligime paraprake, mirë po jo drejt për drejt agjerimin. Pastaj të jetë i moshës madhore, për arsye se fëmijët, cilët nuk e kanë arritë akoma moshën e pjekurisë, edhe ata nuk e kanë obligim agjerimin. Të jetë i lirë, të mos jetë rob. Pastaj të jetë të ketë mundësi fizike për të agjeru. Do të thonë agjerimi është një obligim i cili është i kushtëzuar me mundësinë fizike, për arsye se është adhurim, është ibadet i cili është ngushtë i lidhur me gjendjen fizike të atij muslimani i cili don të agjëroj. Për këtë arsye njeriu nëse është i smur ose është i dobët prej shëndetit, ai mund të jetë në dy gjendje. Ose është i smur prej një smundje prej cilës shpreson se do t'i kalojë, shpreson se do të përmirësohet prej saj, dhe në këtë rast ai nuk agjëron në kohën derisa është i smur, me kusht që do ta kompenzojë në atë moment kur t'i kalon smundja. Ose gjendja e dytë, nëse është i smur prej ndonjë smundje kronike të rand, e cila nuk ja lejon ose nuk ja mundson që të agjëroj, ose është i shtyrë në pleshni thellë dhe në atë kohë është shumë normale se njeriu me qenë i dobët në aspektin e shëndetit. Dhe në rastin e këtill ai nuk pret edhe nuk shpreson se do t'i përmirësohet gjendja ndonjëherë, atë në këtë rast ai në vend të agjërimit, nëse ka mundësi materiale e bën shpagimin dhe kompenzimin material me atë që në Islam quhet fidje, në atë mënyrë që për secilën ditë të agjërimit e ushqen një të varfër me dy shujta prej mesatarës prej asaj çka ushqehet ai vetë. Normal, është edhe një kusht plotësues në këtë rast, që i takon gjinisë femërore. Ai kusht është që femra të jetë në gjendje të pastër, respektivisht të mos jetë me menstruacione ose të mos jetë me kohën e gjakderdhjes pas lehonisë. Do të thotë nëse është në këto dy gjendje nuk agjeron, me kusht që të njëjtën do ta bëj kur të pastrohet. Disa njerëz kanë e diskutojnë kozgjatën e agjerimit. Bile ka dhe spekulime të ndryshme që janë të përhapur tek njerëzit se muaji i Ramazanit ka qenë 3 ditë. Mirë po, për shkak se
njerë se kanë kuptu mirë, ata e kanë bënë një mujë. Andaj, në basë të këtë spekulimeve, aja gjëra ditën e parë, ditën e mesme e ditën e fundit. Ne i thimi se ky njeri se ka kuptu agjerimin, as nuk e ka kuptu kërëzjatën e ti. Nësë Allahu Azhvejnë në Kur'an thotë, shehru Ramadan, muaj Ramazan, një muaj është agjerim. Ska këtu e kanë dëgju dikush mirë ose se kanë dëgju mirë, nëse është citat i përmend në Kur'an. Nuk ka agjerim 3 ditë, nuk ka agjerim 4 ditë, agjerimi është një muaj. Pse është një muaj? Ka urtësi të shumta. Plepi tyri i dhejme që Allahu i madhë. Dhe nuk mund të themi se qëtun urtësit që Allahu ka dashtë. Nëse, ato i din mësë mirë Allahu i madhruar. Mirë po, në dërtë disa nga urtësi, pse është kozjot e Ramazan një muaj, ndoshta përshka këse në muajnë e Ramazan kërko që njëri u të ndryshohet. Jo, ashtu sikur se ke hynë në Ramazan të delë shpejti. Ja, Ramazan të jetë filter, ku ti pastrosh edhe delë për ti pasaj i pasër, i gatshëm për nimet mujtë arshme. Do zëtë, Ramazani është muaj i ndryshimeve, Ramazani është muaj i pastrimit. Për këtë arsuj edhe, psikologet e kam përmenë, se sa i duhet njëriju që të ndryshojnë një ves? Pra njëriju ka një ves të keqë. Sa i duhet njëriju që të ndryshojnë këtë ves? Psikologet kanë vërtetuar se këti njëriju i duhet minimumit 3 javë. Do zëtë, kjo edhe përputhet me këtë aritur shkencore, se për të ndryshuar nuk ka mundësi me 3 ditë. Që do në thotë se nuk është vetëm një obligim i rëndamt për arsye se ne kemi shumë obligime në islam, mirë po jo të gjitha janë shtylla përbamëse të islamit. Pra agjerimi është një shtyllë mbi cilën është ngritur islami dhe në mënyrë të logjikshme duhet ta kuptojmë se nëse një gjë është shtyllë, atëherë nëse ajo nuk ekziston, qëndrimi i ndërtesës e cila ngritet mbi të do të jetë i vështirë, ndoshta edhe i pamundur. Kjo është pozita e agjerimit në islam. Allahu atë e ka bërë shtyllë për shtyllat e islamit. Nuk e din askush gjendjen faktike të njeriut, sa a është agjerushma, po nuk është përveç aji për cilë një duke agjeruar ti. A është Zotit. Përndaj dhe këtë e ka bërë këtë dalim vetë Allahu Azogjel në fjallët e ti ku thotë Allahu në hadithin kutsi, thotë Allahu Azogjel, të gjitha vepër të birit të ademit janë për te, përveç agjerimit. Aja është për mua dhe une shpërblej për te. Djetarë kërë kanë komentuar këtë hadith kanë thonë se kjo nuk do të thotë se veprat e tjera nuk janë për Allahun. Përkundërzi, të gjitha veprat duhet të jenë për Allahun, gjasë ato që nuk janë për Allahun nuk shpërblehen. Mirë po është fokusuar këtu në agjerim për të treguar kulminacionin e sinqeritetit. Në agjerim ndodhet përputhje mes të mbrëmshmës edhe të jashtëmës ku i tërë trupi, i tërë qenia e njeriu është në funksion të adhurimit ndaj Allahut. Azhajë andaj është fokusuar këtu se agjerimi është kulminacioni i sinqeritetit ndaj Zotit të madhruar. Sigurisht në ato kohët e vjetra që kanë kaluar. U punë pak më shtirë, se njerëzit nuk janë kumë pasonika, nuk kanë po shumica e shume me hongër si duhet. Po mirë po dëshira e modhe si musliman, e kemi kaluar dhe atyre, pa teloshe, pa umërthit, pa kërgjën, aj që jenë gjinën, e dhe përshka u Ramazani. Çdo udhëzim që vjen nga Krijuesi ynë dhe i nga dërguari i Zotit Muhameti, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi te, çdo udhëzim është një udhëzim gjithëpërfshirës. Ai udhëzon në të gjitha aspektet e qenies njerëzore. Pra nuk është këshill asnjëra prej këtyre udhëzimeve, nuk është këshill vetëm për trup, vetëm për mendje ose vetëm për shpirt, por gjithmonë i ndërthen të trijat në të njëjtën kohë. Kjo është mrekullia hyjnore. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në mënyrën më të mirë dhe më të mrekullueshme na mëson se si duhet të sillemi derisa agjerojmë. Nëse në kushte normale e kemi të lejuar që po e zëm njeriu të vetëm mbrohet nga ofendimet, shamjet, sulmet e ndryshme e kështu me radhë, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam na mëson se gjatë ditës së agjerimit është më mirë që njeriu të mos vetëm mbrohet, por të shmanget konfliktit me një fjalë. Thot nëse dikush të shan, të ofendon ose të sulmon, atëherë thot ti thuaj atij dy herë un jam agjërueshëm, un jam agjërueshëm. Me një fjalë ai le ta kuptoj se ekziston një pengesë e cila nuk po të lën ty me u bë sikur ai i cili po sillet keq me ty. Por është një gjë shumë e madhe për shkak të cilës ti ndoshta po hiq dorë edhe prej disa me thon aspekte të dinjitetit tëm të krenarisë tonë, mirë po për hir të Allahut po e lën atë vetëm për treguar se agjëruesi duhet të jetë shumë i butë. Duhet jetë shumë i sjellshëm, shumë i durueshëm dhe asesi të mos bie në mbikimin e shejtanit, atë mirë që të hidhrohet, nervozohet, të